Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin lajmeve të orës 13 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Komisioni qendror i zgjedhjeve ka tërhequr shortin për renditjen e subjekteve politike në fletvotimin e zgjedhjeve të parakoshme të 7 qershorit. Lëvizja vetëvendosje do të garoj me numrin 116, PDK me 125, LDK me 113, AK me 128 dhe PSD me 129. Sipas KQZ-s, në zgjedhjet për Kuvendin e Kosovës do të marrin pjesë 23 subjekte politike me gjithsej 917 kandidat për deputet. E para tërheqjes numrave, kryetari i KQZ-s Kreshnik Radoniqi tha se KQZ mbetet e angazhuar për zgjedhje të drejta dhe proces të rregull zgjedhor. Pas pak, KQZ mban mbledhjen ku pritet certifikimi i kandidatëve, miratimi i dizajnit të fletvotimit për votimin jashtë Kosovës, si dhe shqyrtimi dhe miratimi i dizajnit të vulës për zgjedhje, ndërsa Radio Televizioni Kosovës do ta transmetojë drejt për drejt. Pas një periudhe të gjatë dhe intensive me procese zgjedhore gjatë vitit të kaluar, Komisioni qendror i zgjedhjeve mbetet e angazhuar që edhe në këto zgjedhje të organizohen në mënyrë profesionale, transparente dhe në përputhje me afatet ligjore. Aktualisht, Komisioni qendror i zgjedhjeve është duke punuar në të gjitha aspektet organizative dhe teknike të procesit, me qëllim që qytetarëve të ofrohet një proces i rregull zgjedhor në ditën e votimit brenda dhe jashtë vendit. Sonte në vjen bat finalja e madhe e Eurovisionit ku Shqipëria përfaqësohet nga Alice Kallaçi me këngën Nan. Shqipëria do të ngjitet e pesta në skenë mes 25 shteteve finaliste, ndërsa kënga Nan po rënditet ndër më të klikuarat para finales. Organizatorët tregojnë se publiku mund votojë deri në 10 herë përmes telefonit, SMS dhe platformës online sc.vote. Por jo nga territori i shtetit që përfaqësohet. Nata finale transmetohet drejt për drejt në RTK dhe RTS 1 HD. Dhe tani nga regjia më bëjnë me dije që do të lidhemi drejt për drejt me KQZ-n.